Një lidhje personale me Bacën Rifat. Unë jam më i ri, po nuk kalon një javë pa folë në telefon. Unë e Baca Rifat. Po flet për Rifat Jashari. Po, e kemi të rregull kështu edhe kjo nuk është sot, kjo është që prej pas luftës. E mbajmë një komunikim. Edhe kanjëherë ja grabiti unë, e thirri, kanjëherë ma grabit ai, kurrë s'kena folë parti, kurrë n'jetë s'na ka ra me folë vota, partia, diçka. E qysh je, a janë nona, a ky, a janë tonë mirë, qysh je me shnet, Baca Rif, kur, a ki me dalë në jaknej, kur mu pa, e kemi rujt me kujdes. Për ne, e, si me thonë, e, ajo është diçka e shejtë, ajo, e familje, ajo vlerë jona kombëtare, edhe nuk ndryshon, s'ka lidhje, atë çka do me ndodhë në këto zhvillime, ne nuk e shohim si mujmë me ndryshu në këto marrëdhanie.